nuk është imazh i bukur dhe nuk është imazh që na bashkon. Sigurisht që është një imazh që na distancon dhe kombi shqiptar dhe sidomos tifozat janë ato që bashkojnë kombin. Kështu që për mendimin tim tifozat kanë drejtën e Zotit me kërku llogari për çdo futbollist të ekipit kombëtar kur ato nuk përfaqësohen me dinjitet. Por të njëjtën kohë, detyra tyre kryesore është të analizojnë edhe situatat në mënyrë korrekte dhe të jenë sa më realist. Se për mendimin tim, ky grup futbollistash që na përfaqësojnë janë elita e futbollit shqiptar. Janë ato futbollista të cilat janë më të mirë që kanë dispozicion Shqipëria. Dhe këto janë ato që gjithmonë kanë me na përfaqësu ne dhe kanë me na u bë mundi krenar. Pa.